Krizës ekonomike të shkaktuar nga pandemia këto dy vite nuk arritën të mbijetonin rreth 3.000 biznese. Pandemia COVID-19 vetëm në vitin 2021 ndikoi që të mbyllën 1.519 biznese në Kosovë ose 173 më shumë se në vitin 2020. Këto biznese kanë ushtruar veprimtarinë në sektorin e tregtisë me shumicë dhe pakicë, hoteleri dhe industri përpunuese. Por Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë në një përgjigje me shkrim ka thënë se arsyeja e shuarjeve në këto biznese është kryesisht vullnetare. Nga Oda e Afarizmit të Kosovës kërkojnë nga qeveria që ta miratojë një pakun mbështetëse për bizneset, sidomos pas krizës energjetike. Ne po besojmë që qeveria do të dalë edhe me një program të përkrojës së bizneseve për dëmet që është duke i shkaktuar edhe me goditjen e rrodhës që është energjia elektrike. E numri i bizneseve të falimentuara beson që është edhe më i lartë, ish ministri i tregtisë dhe industrisë Ismet Mulej. Është një numri i madh me 10 mijëra biznese, të cilat janë, si thonë, as nuk janë mbyll, as nuk janë, domethënë nuk e kanë filluar procesin e mbylljes së aktivitetit e mbylljes së biznesit, dhe realisht kanë me të pezull. Dhe është një numër shumë i madh. Dhe realisht ky numër i bizneseve, të cilat edhe nuk e kanë mbyllur biznesin, po edhe nuk afarojnë, domethënë në këto kohë i krijojnë problem jo vetëm administratës shtatimore dhe doganore, por i krijojnë problem të bërit biznes në Kosovë. Ndërkaq, sipas të dhënave të Ministrisë të Tregtisë, gjatë dy viteve të fundit janë regjistruar rreth 20.000 biznese të reja.